الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. أما بعد، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ما من الله تجد مشيش مت مشيروسد الله جل جلاله زوت نفاتم تبرتيت فلندرهم مرسي ذا بكيمة زوتت شوفشم بمحمد صلى الله عليه وسلم dhe me gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelalu i lutem duke thënë: O Allah, o Zot i gjithësisë, ne kërkojmë prej teje të na dhurosh xhenetin. Sa ti më gjallë, o Allah, na mundso që të punojmë dhe të veprojmë dhe të sillemi ashtu siç i ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit. Sa ti më gjallë, o Zot, na mundso që të ruajmë nga çdo gjë që mund bëhet shkak për të dënuar në zjarrin e xhenemit, prej fjalëve, prej veprave apo prej sjelljeve. Amin. I lutem Zotin xhalla xhelaluhu të na forcoj besimin, sepse nuk ka gjë më të rëndësishme për njeriu në këtë botë sesa besimi i tij. Allahut i lutem që të na rregulloj dhe përmirësoj punët e botës tjetër, se s'ka dyshim se nga momenti në moment mund të kalojmë nga kjo botë në botën tjetër. Allahut i lutem të na rregulloj punët e kësaj dynjaje, kësaj bote, se ne këtu po jetojmë. Allahu t'i lutim që jeta jonë t'jetë shkak dhe sebeb që të nështohen sevapët dhe të mirat. Allahu t'i lutim që vdekja jonë t'jetë shkak dhe sebeb që bashkë me tëtë në ndërpritet njëherë për gjithmonë gjunahet dhe mëkatet. Amin. I lutim Zotë Gjellë Gjellanuhu që t'jemi në esonte për aty në njerëzve për cilët Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë se sa herë që një grup njerëzish mblidhen në një shtëpi për shtëpive të Zotit, siç po bëjmë ne sot këtu, për të lexuar fjalën e të madhit të Zot ose për të përmendur Allahun, mëshira e Allahut do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, lut Zotin të qetësojë zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohen nga melajket, lut Allahun që bashkë me ne në këto momente të jenë edhe melajket e Zotit prezent. Thotë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam: siç janë tokë, Allahu do t'i përmend atje ku është ai. Lut Zotin që t'jemi ne për aty në njerëzve që Zoti i përmend atje ku është ai në këto momente. Amin. Thotë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam: e kur çohen nga këto vende dhe tubime, dikush nga qielli thërret: çohuni se Zoti ua ka fal gjunahet, gjitha të këqija që keni pas, Allahu ua ka kthyn sevape. Në Zotin e madh që t'jemi të gjithë për këty në njerëzve që kur çohen për këti vendi çohen pa mëkate dhe pa gjunahe. Amin. Ashtu siç edhe koha ecën dhe jeta e njerëzit. Ecja e jetës së njerëzit nga muslimani duhet shifet si diçka e më rëndësishme që po harxhohet dhe po konsumohet. Sepse kjo është një jetë që Zoti ta ka dhënë si dhuratë për ta shfrytzuar në maksimum, për të përfituar prej saj sa më shumë. E mbi të gjitha që me këtë jetë dhe me këtë botë të blesh përjetësinë, të blesh botën tjetër, të blesh xhenetin. Për këtë arsye edhe i mençuri e kupton se çdo ditë që ikën nga jeta e tij do të thotë se kapitali po bie. Kapitali po harxhohet. Ose harxhohet duke bler diçka shumë të shtrenjtë që ja vlen, sepse e kompenson në një kohë të vështirë, në një moment të vështirë, ose po harxhohet
dhe faktikisht nuk është se po blen diçka të shtrejt, ama po harxhohet se po harxhohet. Kur e pyetën dikë, i thanë, cili është përkufizimi i jetës së njerëzit, i kësaj dhurate të bukur që na ka dhënë Zoti gjithë secilit prej nesh. Tha, jeta është një grumbull ditësh, që sa herë që kalon një ditë do të thotë se ka ikë një pjesë nga jeta jote. Njeriu me jetën e tij si pa ndier udhton, është duke udhëtuar në dy kuptime, udhëtimin normal, udhëtimin biologjik të njeriu nga lindja deri në vdekje që rritet e ku dëgjon etj etj. Po faktikisht është një udhëtim tjetër ky që ne kemi nisë gjithë secili për nesh, që është udhëtimi që përfundon me ndrimin e jetëve. Në Islam, kur thuhet vdekje, nuk ka për qëllim se gjithçka që ka të bëjë me njeriu përfundon dhe mbyllet me kaq. Në Islam, kur thuhet vdekje, ti thjesht po ndron shpinë, po ndron banesën. Je sot në këtë dynja, e cila është kaq e gjerë, kaq e mirë dhe kaq e bukur, mirë po kjo është përkohësisht. Pastaj do të shkosh në një banesë tjetër që quhet banesa e Barzahut ose banesa e varreve. Aty do të rish më shumë dhe pastaj vjen një banesë tjetër dhe një moment tjetër që është momenti i daljes përpara Zotit. Dhe aty do të jesh shumë goxha. Dhe pastaj vjen një moment tjetër kur njerëzit do të shpërndahen pastaj fariqun fil xhenna wa fariqun fis sa'ir. Një grup njerëzish do të jenë në xhenet, Allahu na bof për xhenetlive. Dhe grupi tjetër do të jetë në xhehenem, Zoti na ruaj gjithë prej zjarrit të xhehenemit. Kështu që jeta e kësaj bote faktikisht, po ta marrësh në analizë, del shumë e pavlerë, shumë e parëndësishme në krahasim me atë që e pret njeriu në të ardhmen. Mirë, po shumë e vështirë që njeriu ta kuptojë këtë rregull. Pse? Sepse thonë shkencëtarët që merren me shkencën e psikologjisë, nuk mund ta studiosh problemin qofse nuk del nga problemi. Ose thot një rregull tjetër, nëse do ta zgjidhësh problemin, dil nga katrori i problemit. Nëse ne me të vërtetë duam ta shohim dynjën ashtu siç është faktikisht jeta e kësaj bote, duhet dalim prej saj për ta parë, a kemi mundësi? S'kemi mundësi. Kështu që është shumë e vështirë për njeriu që të kuptojë orë realitetin e kësaj bote. Për këtë arsye dhe i madhi Zot herë mbas here e kujton njeriu, innamal hayatud dunya lahun wa laibun wa zinatun wa tafakhurun bainakum fil amwal wal aulad. Dijeni thot Zoti se jeta e kësaj bote nuk është gjë tjetër vetëm se si një lojë, si një plaçk. Innama mathal ya mesa se në një hadith, innama mathali wa mathalud dunya karakibin istadhalla tahta dhilli shajara. Thot shembulli im, thot pejgamberi sa sem, dhe shembulli i kësaj bote, dhe në faktikisht shembulli i njerëzit me jetën e kësaj bote është si shembulli një udhëtari i cili ka nisë një rrugë dhe gjatë rrugës pa një pen që ndroi për disa çaste, momente, kohë, orë, sa dush ti thuaj, aty në hijen e pemës, pastaj thot i hypi përsëri automjetit të tij dhe vazhdoi. Kështu dhe njeriu në jetën e kësaj bote. E faktikisht, ky qëndrim në hijen e kësaj peme është jeta e kësaj bote. Varet se si ti e shfrytëzon kohën tënde në hijen e kësaj peme. Nëse e shfrytëzon për të qetësuar dhe për të rehatuar dhe për të marrë forcë dhe për të marrë fuqi dhe për të furnizuar për atë që do të vijë më mbrapa, lumësi ti dhe për qëndrimin tënd në hijen e pemës. E nëse nuk e shfrytëzon ashtu siç duhet, atëherë do të mbaroj koha se do të vinë të tjerë. Apo jo, rruga është e gjatë dhe kjo pemë është për shumë njerëz me kaluat të drejti. Do të vinë udhëtarët e tjerë dhe do thonë hec, pritë se unë s'kam morë akoma, nuk e mbog gati. Thotë hec, ashtu si shtjesh, se s'pret njëri ma. Pra ndaj dhe ne, jemi në këtë botë, si puna e këti udhëtarit, i cili ka morë një rrugë dhe kjo rrugë do të përfundoj, atë ditë kër do të zgjohemi për të parë realitetin e kësaj bote. Dhe dita që ne do të zgjohemi për të parë realitetin e kësaj bote është momenti kur do të dorëzojmë shpirtin melekut, engjëllit të vdekjes. Aty ne do të kuptojmë
se si kemi qenë dhe ku pas kemi qenë dhe çfarë kemi humb dhe çfarë mund bëshim ne realisht për përfituar. Për këtë arsye dhe i madhi Zot Xhela Xhelaluhu i ka lënë hapësirë çdo njeriu në çdo moment jetës tij për të ripar situatën dhe pozicionin mes ti dhe Zotit ti. Për këtë arsye dhe i madhi Zot Xhela Xhelaluhu solli pejgamberët dhe zbriti librat në mënyrë që njeriu në këtë rrugëtim dhe në këtë udhtim mos hutohet. Ky rrugëtim që e çon njeriu për në botën tjetër, ky rrugëtim që e çon njeriu për tek Zoti është rrugëtim i suksesshëm ose rrugëtim i gabuar. I suksesshëm atëherë kur njeriu i përmbahet njerëz prej shumë alternativave që ka sot prej këtyre rrugëve që e çon njeriu në botën tjetër. Janë shumë alternativa që e çon njeriu në botën tjetër. Shumë rrugë. Nëse i përmbahet një autostradë që quhet feja islame, lumë për njeriu që i futet kësaj rruge, se do të përfundojë me sukses. Pse? Sepse në kryet kësaj rruge, në fund kësaj rruge, kush është Allahu, e pret robin e tij dhe e merr. Dhe njeriu që i futet kësaj rruge dhe kësaj autostrade, s'ka problem në çdo kursi të saj, lumë për të dhe për të ardhmen e tij. E kush nuk i futet kësaj rruge, po ndjek rrugtim tjetër, rrugicë tjetër, përveç kësaj rruge, ai do të lodhet, do të mundohet dhe në fund fare do të përfundojë pa Allahun, pa Zotin e tij. Për këtë arsye dhe i madhi Zot në Kur'an ju drejtohet njerëzve duke thënë: "Wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa." Fjala zad në gjuhën arabe nën kupton valixhet ose trastat ose ushqimin që merr udhëtari me vete. Zoti kështu ka fol në Kur'an, thot wa tazawwadu. Përgatituni mirë, përgatitni trajset mirë, ha, përgatitni valixhet. Përgatitni mjetet e udhëtimit mirë. Wa tazawwadu. Fa inna khayra az-zadi, e dijeni se ushqimi më i mirë dhe përgatitja më e mirë për të jeni suksesshëm në këtë udhëtim të vështirë. Po pse është udhëtim i vështirë? Po normalisht është udhëtim i vështirë sepse jeta e kësaj bote në vetvete është provë. Vjen momenti i vdekjes, sprova është më e rëndë se sprova e gjithë kësaj bote. Momenti i shpirtit dhe i daljes shpirtit nuk krahasohet me asnjë sprovë prej sprovave të kësaj bote. Nuk krahasohet. Ke qenë pa bukë, ke qenë pa strehë, ke qenë i smurë, ke pas dhimbje, tu ka thyrë dora, tu ka thyrë komba, ku dëgjon çfarë mund të kesh kaluar në këtë botë. Sprova e daljes shpirtit është sprova më e rëndë që kalon njeriu për sa i përket jetës kësaj bote. Vetëm kaq, prit sa ajo që vjen mbas vdekjes, që është jeta e varrit, është edhe më e rëndë akoma. Prit vetëm kaq. Jo, ajo që vjen mbas vdekjes, që është varri dhe mbas varrit, që është ringjallja dhe dalja nga toka prap, është edhe më e rëndë akoma. Jo vetëm kaq, po që dalësh pastaj në shesh, në sheshin e madh, për dhon llogari përpara Zotit Xhela Xhelaluhu, por njerëzit do të ringjallen me dhon llogari, është edhe më e vështirë. Dhe në momentin që do të vijë momenti i shpërndarjes librave dhe regjistrave, akoma dhe më e vështirë. Momenti që do të vendoset peshorja, akoma dhe më e vështirë. Momenti që do të kalohet ura e siratit, akoma dhe më e vështirë. Pra situatat vinë gjithmonë duke u vështirësuar. Për këtë arsye dhe ne themi muslimani sa është gjallë mundohet marri sa më shumë, sepse situatat janë shumë delikate dhe të papritura, të rrezikshme. E nuk ka dyshim se gjëja për cilën ne do të flasim sot është vazhdimësi e dy mësimeve që kanë qenë më përpara, është dashuria për të madhin Zot. Sa më shumë të arrijë njeriu për dashurisë së Zotit, e cila nuk njeh kohë. Pra nuk është kusht që njeriu dashurinë për Zotin duhet ta fillojë në moshën 7 vjeçare, apo në moshën 17 vjeçare, apo në moshën 37 vjeçare, apo në moshën 67 vjeçare, nuk ka kohë.
nuk ka një moment fillimi, është e hapur dashuria për Zotin, xhelal xhelalu. Dhe në çdo moment që e fiton njeriu dashurinë e Zotit, do të thotë se ka fituar gjën më të shtrenjtë që do ta bëjë atë më të suksesshëm në të gjitha sfidat dhe provat që do t'i vinë atij në jetën e kësaj bote, po edhe në jetën e varrit, po edhe në ditën e gjykimit, po edhe në momentet kur do dalë përpara Zotit me dhënë llogari, momentin e librave, momentin e peshorës dhe momentin e kalimit të urës siratit. E dashuria për të madhin Zot xhel xhelaluhu është esenca mbi të cilën është ndërtuar kjo fe dhe ky besim. Sa më e madhe të jetë dashuria për Zotin, aq më i mirë është dhe muslimani, aq më i përkushtuar është musliman. Sa më e vërtet të jetë dashuria për Zotin, aq më i mirë do të jetë njeriu. Aq më i përkushtuar do të jetë njeriu, aq më korrekt do të jetë njeriu. Sepse dashuria nuk kupton sakrificën për atë që ti do. E nëse më të vërtet e pretendon dashurinë e ti, pra dashurinë e Allahut, pa tjetër që duhet, paraqesësh fakte dhe argumente për këtë dashuri. E normalisht që kjo dashuri për Zotin Xhelel Xhelaluhu nuk është një dashuri që vjen nga hiçi as nga boshlliku, por është një dashuri e cila buron nga kuptimi i duhur i konceptit të dashurisë për Zotin Xhelel Xhelaluhu që ne kemi folur në ligjëratën e para dy javëve. Shkaqet, arsyet dhe rrugët që e çon njeriu tek dashuria e Zotit që ka qenë ligjërata e javës kaluar dhe inshallah taala sot do të ndalim një moment tjetër të rëndësishëm mbi konceptimin e dashurisë për Allahun xhelal xhelalu dhe mënyra se si vet Zoti i gjithësisë e ka perceptuar dashurinë për të në Kur'an apo në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Duke ju lutur Zotin xhelal xhelaluhu që na bëjnë këto mësime për aty në njerëzit që fitojnë dashurinë e Allahut xhel xhelaluhu. Për aty në njerëzit që mbasi të marrin këto mësime janë të dashurit e Zotit dhe të dashur prej Zotit xhel xhelaluhu. Përmendëm gjatë mësimit kaluar disa hadithe interesante, cilat flisnin për dashurinë e Zotit dhe një prej haditheve se tani ishte ky hadith që pastaj të vazhdojmë temën e sotme se dikush prej xhamatlive më pyeti nuk e kishte kuptuar si hadith. Tha pejgamberi sa usrem, më është shfaqur Zoti im në ëndër në pamjen një djaloshi të ri, pa qime në fytyrë. Dhe kjo fjali, me sa duket dikujt i kishte bërë shqetësim se çfarë nuk kupton ky hadith. Është një rregull, siç ka përmendur Shejhul Islam Ibn Taymija, Allahu mëshiroft, që thotë: Allahu xhalla xhelaluhu, nëse i paraqitet dikujt në ëndër, i paraqitet në saj të besimit të ti. Pra si të atë shofësht i Zotin, nëse ndodhë që përshëm të shef një ndër, edhe duke si kur përshef Zotin. Të bëhet si kur e duke komunikum me Zotin, ose duke fol me Zotin. Si të atë shofësht i Zotin, ashtu është besimit. Pra nëse paraqitet për shembull, bëhet të në ndër si kur ke të bësh me Zotin. Edhe të paraqitet një burri plak i qalë, me i shkop, me zërrecën, do të thotë se imani jot dhe besimi jot është i kësaj grade. Si ta shohësh? Si ta shohësh Zotin, ti në ëndër, ashtu është besimi jot. Sepse faktikisht, kur e sheh Zotin në ëndër, ke parë Zotin apo jo? S'ke parë Zotin. Ëndra çfarë është? Një mesazh që Zoti xhelel xhelaluhu ja jep njeriu një sinjal, si më thënë, që Zoti ja jep njeriu për ta orientuar për çështjet e caktuara. Këto janë ëndrat që janë prej kujt? Prej Zotit. Se ka edhe ëndra prej kujt? Prej shejtanit, që janë sinjale prej shejtanit me friksuar njeriu. Dhe ka ëndra të cilat janë që kanë bënë me jetën e njeriu. Si zhvillohet jeta e tij gjatë ditës, kalon një ngjarje përgjys gjatë ditës, ka bojë muhabet për x gjatë gjatë ditës, ndarkët e plotson muhabetin deri në fund. Për shembull apo ngjarjen apo situatën apo i duket se ku po ndodh kështu apo ashtu. Kështu që ishte kuptimi i hadithit që ne kemi përmend në mësimin e kaluar, pra pejgamberi sa më tha kam parë Zotin tim në ëndër në pamjen një djaloshi të ri. S'kishte qime në fytyrë, pra me kuptimin pamjen më të bukur të mundshme, domethënë. Sepse vetë imani i pejgamberit sa më ka qenë imani më i lartë
imani më i mirë që mund të ketë pas ndonjë njeri mbi sipërfaqen e tokës, ashtu siç ka qenë për gjithë pejgamberët e Zotit xhella xhelaluhu. Atëherë le të kthehemi tani në temën tonë inshallah taala. Sot do të përmendim një fakt shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me dashurinë e Zotit xhella xhelaluhu. Dhe ky fakt konsiston në atë se edhe njerëzit që ndoshta nuk janë musliman apo nuk janë besimtar mund të kenë dashuri për Zotin. Pra dashuria për Zotin nuk është një koncept që është specifik për muslimanët. Ama muslimanët dallohen nga të tjerët për mënyrën se si e duan Zotin xhella xhelaluhu. Pra edhe një që mund të jetë një feje tjetër, një besimi tjetër, ku dëgjon e tjerë e tjerë, edhe ai mund të ketë dashuri për, ne nuk e mohojmë këtë gjë, që mund të ketë dashuri për Zotin. Ka thënë Zoti në Kur'an në surën Al-Baqara: "Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Ka prej njerëzve që kanë marrë zota dhe idhuj të tjerë përveç Allahut që i duan si dashuria për Allahun. Ndërsa besimtarët, dashurinë e tyre e kanë vetëm për Allahun. Komenti i ajetit vjen në dy interpretime. Një koment thotë, ata e duan Allahun, mirë po me dashurinë ndaj Allahut ose me dashurinë që kanë për Allahun, kanë dhe dashuri për zotat të tjerë përveç Allahut. Kjo është komenti i parë i ajetit. Pra, jo besimtarët kanë dashurinë për Zotin, mund ta kenë dashurinë për Zotin, po bashkë me dashurinë për Zotin kanë dhe dashurinë për zotat të tjerë përveç Allahut. Pra i kanë bërë shirk Zotit ku? I kanë bërë shirk Zotit në dashuri. Kanë dashuri për Zotin, po këtë dashuri nuk është e veçantë për Zotin, po bashkë me Zotin duan edhe idhuj të tjerë, edhe zotat të tjerë. Ndërsa besimtarët, dashurinë e vetme e kanë vetëm për Zotin. Nuk i njohin idhujt, nuk i njohin putat, nuk njohin asgjë. Ky është komenti i parë. Komenti i dytë është, i duan zotat e tyre ashtu siç duan besimtarët Allahun. O minë në nasi me jetë të khidhu mindun i lahi ndaden, ju hibbune hum ke hubbillah. Ka prej njëzve që përveç Zotit kanë gjithë Zotat të tjerë që i duan si dashuria për Allahun. Si dashuria për Allahun, ka kuptim, i duan Zotat të tyre si që është dashuria për Allahun, me të njëtën dashuri, me të njëtën përkushtim. Në njënit për ty në pajashave Zotin, s'ka problem, po u bedove rejnë Zotin, s'ka problem, amo po jashave tyrben, po jashave teqen, po jashave atë gurin që adhuron, apo vendin e shenjtë që adhuron, bëhet nomi. Ai me Zotin edhe për Zotin e ka shumë të lehtë, betohet rrejshëm. Amo të betohet në emër dikujt tjetër përveç Allahut, kur nuk betohet rrejshëm. Në kohët komunizmit ju thoshin krutonve, a ke bëgët punë, thojtë jo. Thojtë betohet, thojtë për Zotin se kom bëhë. I thëtë komunistin, hetuesi. I thëtë mirë, betohë në sari salsatik. Zbetohë, kishte frikë. Kishte frikë dhe dashuri për të. Apo të tjerët në Kuz Baba, apo në Sultan Murat, e tjerë e tjerë. Thot Ibn Al-Qayimi, profesore im thot, Ibn Taymija, i jep të përparësi komentit parë ndaj komentit dytë. Pra Ibn Taymija thoshte se qëllimi është se jo se nuk e duan Zotin, edhe ato kanë një lloj dashurie për Zotin. Po problemi i tyre në dashurinë për Zotin është se bashkë me Zotin duan dhe këto të tjerët. I kanë bërë takëri Zotit në dashuri. Argumenti për këtë, thot Zoti diku në Kur'an, për qafirat kur të futen zjarr xhehenemit, thot Zoti i madh, i drejtohen tani i dhujtarët, ç'a problemi i madh është, e ke parasysh? Të shkojnë adhurusit dhe i adhuruari të u dënuar në xhehenem, të dyja grupet.
edhe adhuruesit e këtyre zotave dhe zotave të udhënuar dhe të pa njëri tjetrin të u djeg në xhenem. Edhe këto tani, masi janë demoralizuar, kur kanë pa këtë situatë, këto zota e kishin shpresat, ju drejtohen zotave të tyre duke ju thonë, tallahi in kunna le fi dalalin mubin, idh nusawwikum bi rabbil alamin. Do të drejtohen duke ju thonë, pasha Allah, unë kemi qenë një humbje të qartë, që juve ju barazoheshin me Zotin e gjithësisë. Në çudi e madhe. Thot Zoti në Kur'an, walladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. E mohuesit me Zotin xhella xhelalu, pra me Allahun, bëjnë të barabart apo të ngjashëm të tjerë. Pse e thash këtë? E thash këtë që ti mos kujtojsh se pse e do Zotin thjesht, kjo është e mjaftueshme. Nëse e do Zotin xhella xhelaluhu, duhet që kjo dashuri për Zotin të jetë e veçantë për Allahun xhella xhelaluhu. Kjo dashuri për Zotin ty duhet bëj që ti jesh aty ku do Zoti xhella xhelaluhu. A e do? Nëse e do me të vërtet, kur nuk mund bësh ti diçka që hidhrohet Zoti po të shofi në atë gjendje apo në atë situatë? Kur? Pse? Sepse e do, dhe nuk do që i dashur jot, Allahu xhella xhelaluhu, të të shohë në një situatë apo një gjendje që ti humb dashurinë e ti. Për këtë arsye, thoshte njëri prej dietarëve të islamit, ka thotë një mënyrë shumë thjeshtë për të parë njeriu pozicionimin e tij në dashurinë e Zotit xhela xhelaluhu. Ndryshe nga ajo që ne përmendëm në mësimin e kaluar. Thotë shifja ajete të Kuranit që thon Allahu do këta njerëz. Edhe shifë veten tatë. Jeta ka ta që Allahu i don, apo është shumë e thjeshtë situata. Në Kuran ishin 12 cilësi të njerëzve që i don Allahu xhella xhelalu. Ndërsa në hadith pothuajse ishin 10 cilësi të njerëzve që Allahu xhella xhelalu i don. I përmendim të shohim mirë veten tonë se ku jemi në këto cilësi apo jo. Sepse kështu që bëhen gjërat më konkrete. Në mënyrë që të kuptojmë se ku jemi ne me dashurinë për Zotin. Dhe se thjesht e dua Zotin, e du Zotin shumë, kam dashuri për Zotin tim, kjo fjalë nuk është e mjaftueshme nëse nuk ka realitet, nëse nuk ka një botë veprore. Mjaft më me ide, mjaft më me të menduar dhe atë botën abstrakte të dashurisë apo të adhurimit apo perceptimit besimit. Ne në Islam duam që gjërat jenë konkrete. Nëse janë konkrete do të thotë se është mirë puna. Sepse pastaj çfarë do ta dallonte një musliman nga një tjetër, se gjithë ata kanë rruga që se kanë bënë herë sejdën me sy, edhe ata thonë që e duam Zotin fort. Atëherë ku është dallimi? Atëherë do t'i përmendim disa cilësi që Allahu xhalla xhelaluhu i ka përmendur në Kur'an për njerëzit që Allahu i do fort, edhe të shohim ne për shembull se a jemi diku këtu apo nuk jemi. Thot Zoti diku në Kur'an, Wallahu yuhibbul muhsinin. Allahu i do el muhsinin. Çdo thot el muhsinin, njerëzit bamirës. Kur quhet njeriu bamirës, atëherë kur ai i ka raportet me Zotin e tij sikur e sheh. Sepse edhe nëse nuk e sheh, ai është i sigurt se Zoti në atë moment po e sheh. Ai i cili kur adhuron Zotin, e adhuron sikur ta shoh. Edhe pse nuk e sheh, ai e di që Zoti në atë moment po e sheh. Shohim diçka tjetër. Thot Zoti diku në Kur'an, inna Allahe yuhibbul muttaqin. Allahu i do
të devotshmit. Allahu i do të devotshmit. A jemi ne për këtyna apo jo? Pyet vetën tate. Nëse je, atëherë je për këtyna njerëzve. Nëse nuk je, atëherë mundohu të jesh për këtyna njerëzve. Muttaqin janë ata të cilët kanë ndërtuar një avulli ose një mur mes tyre dhe zjarri i xhehenemit. Smbërrin tek ta zjarri i xhehenemit. E ky mur normalisht që ka përbërje. E përbërja e këtij muri është zbatimi i urdhëresave, tullat dhe lënia e harameve llaçi. Ky është muri i cili e pengon njeriu nga zjarri i xhehenemit. Diku tjetër Allahu xhelle xhelaluhu në Kur'an thot: Inna Allahu yuhibbu at-tawwabin. Allahu i do shumë ata cilët vazhdimisht pendohen tek Zoti. A kupton ti që asnjëherë Zoti nuk ka thonë Allahu do ato që s'bëjnë mëkate, nuk e ka thonë asnjëherë. Megjithëse Zoti ka kërkuar prej nesh që mos bëjmë mëkate dhe gjunahe. Apo nuk është kështu? Zoti ka kërkuar prej nesh që të jemi sa më larg gjunahe dhe mëkate. Pasi jesa ka thonë, pse? Sepse është normal që njeriu të bëjë mëkate dhe gjunahe. Por çfarë ka thonë? Yuhibbu at-tawwabin. Allahu i don njerëzit që vazhdimisht pendohen tek ai. Kan thënë dietarët, po mos ishin gjunafçar, nuk ishin pse të pendoheshin vazhdimisht tek Zoti xhalla xhelalu. Jo vetëm kaq. Po, do të dojnë me bonë që s'kam gjinafe për shemë. Pendohu. Pra pendohu. Sepse nëse nuk ke, duku penduar të ngrihen gradët të këzotë gjellë gjelalu. Thotë diku tjetër, inë Allah ju hibbu të wabina, wa ju hibbu l-mutatahirin. E Allah u i da ata njërës që janë vazhdimisht pastër, që pastrohen vazhdimisht. Dhe pastrim këtu nënkupton higjienën, po nënkupton gjithashtu pastrimin e njerëzit nga gjunahet edhe nga mëkatet. Thotë diku Zoti në Kur'an, Wallahu yuhibbu sabirin. Allahu i do durimtarët. Ta që janë durushëm, Zoti i do shumë. Allahu na boft për atyre njerëzve që Zoti i bën durimtar. Diku tjetër thot Zoti për cilësitë e njerëzve që ai do shumë, thot dhillatin alel mu'minin. Të nënshtruar me besimtarët. Është cilësi e njerëzve që Allahu i do shumë, me besimtarët janë të nënshtruar, pra me kuptimin modest. Nuk ka injorim, nuk ka nënvlerësim, nuk ka padrejtësi, nuk ka izzetin alel kafirin. Krenar me jo besimtarët. Absolutisht, Islami është mbi gjithçka. Dhe muslimani kudo që të jetë dhe në çdo situatë që të ndodhet duhet të ndihet krenar. Nëse duhet të ndihet i humbur, nëse duhet të ndihet i tremb, nuk duhet të ndihet i frikësuar, nuk duhet të ndihet i turpëruar, sepse ti di që ke një Zot cilin e adhuron dhe nuk i bën shok Zotit. Ti ke një fe të mrekullueshme që ka ardhur prej Zotit dhe është ruajtur prej Zotit dhe do të ruhet prej Zotit dhe e cila i garanton njerëzimit lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. Kështu që muslimani vazhdimisht është krenar dhe lart, dhe asnjëherë nuk dehet inferior. Gjithmonë është superior muslimani. Pse? Se është i lidh direkt me Zotin, s'ka nevojë për hoxh, për muezin, për hafiz, më lidh me Zotin. Direkt mund të lidhet me Zotin xhelal xhelal. Kështu që ti ke të bësh direkt me Zotin. Dhe këtë alternativë nuk ta jep askush tjetër përveç Islamit. Çdo alternativë tjetër përveç Islamit duhet me gjet dikë tjetër që të marrë punë me Zotin. Nuk mund të lidhesh direkt me Zotin xhelal xhelaluhu. Çdo alternativë tjetër përveç Islamit i ka dal koha. I ka marruar orari punës, ndërsa Islami është akoma në orarin e vetë, deri kur i mbaron, së mbaron asnjëherë, deri në ditën e gjykimit.
يجاهدون في سبيل الله përpiqen vazhdimisht për kauzën e kësaj feje dhe këtij besimi. Dhe përpjekja këtu nuk kupton xhihadin, luftën e shenjtë, yujahidun. Dhe lufta e shenjtë ose xhihadin në islam nuk nuk kupton vetëm luftën e armëve, por nuk kupton dhe luftën e njerëzit me epshin e tij, me tekat dhe dëshirat e tij. Nuk kupton luftën e njerëzit me dijen e tij për të qenë sa më i ditur. Nuk kupton luftën e njerëzit në davetin e tij, pra me kuptimin punoi vazhdimisht në përbalandimin e fesë dhe të besimit. Pra nuk është xhihadi vetëm ai. Xhihad ka lloj-llojesh në Islam. Prej xhihadit është që ti luftosh me veten tënde, të dalësh fitimtar ndaj vetes tënde. Prej xhihadit është që vazhdimisht ta angazhosh duke ftuar njerëzit në fenë e Zotit. Po pse është xhihad kjo punë? Pse sa dikush të shan, dikush të ofendon, dikush të po ky më vëlla. Apo ku jeton ky më vëlla, domthon? Etj etj. Dikush ta pret me të mirë, dikush ta pret me të keq, dikush thotë ai gjinof i shkreti pas ja. Ka nevojë për xhihad. Është një lloj lufte kjo punë. Por kjo është kuptimi i xhihadit në përbarandimin e fesë dhe të besimit. Dhe normalisht xhihadi më i vështirë, thotë Ibn al-Qayyim, për njeriu është xhihadi i kujt? Xhihadi i dijes. Për këtë arsye edhe njerëzit që merren me dijen janë shumë pak në krahasim me njerëzit e tjerë, sepse kanë nevojë për vazhdueshmëri, ka nevojë për përhershmëri, ka nevojë për durim, ka nevojë për sjellje dhe për edukat, gjëra të cilat është e vështirë që njeriu t'i arrijë. La yakhafuna fillahi lawmat alaim. Këshillojnë, udhëzojnë, urdhojnë për të mirë, ndalojnë nga e keqja dhe nuk turpërohen. Dhe nuk ju vjen zor se dikush mund t'i qortoj për këtë punë. Absolutisht. Ky është muslimani i vërtet. Ai që këshillon për hir të Zotit, ai që urdhon për të mirë, që ndalon nga e keqja. Po dikush mund të thotë, "O je ti çukush u bën atë s'ka problem?" Thotë një rregull prej rregullave të lumturisë, thotë ti vendos farën. Nuk është kusht të mbjellësh ti vjelësh ti frutat e farës. Mund të vjelin tjerët, ama ty të vjen sevapi dhe mas vdekjes. Apo nuk është kështu. Ti e mbollë farën dhe vdiqe, mbi u pema, dhe njerëzit hanë nga kjo pemë, ushqehen prej kësaj peme, rrinën hijen e kësaj peme, ty të vjen sevapi mas vdekjes apo nuk të vjen? Humbi gjak e Zotit? Nuk humbi gjak e Zotit xhel xhelan. Për cilësive të këtyre njerëzve është se jeduruna rabbehum bil ghadati wal ashiyi yuriduna wajha. Për cilësive të këtyre njerëzve që Allahu i don është se i lutën Zotit dhe e përmendin Allahun në çdo mëngjes dhe darg me shpresën e shpërblimit tek i Madhi Zot. Cilësia e vazhdueshme kjo, jo një ditë, e dy ditë, kjo është e përhershme. E do unë rabbehum bil gadati wal ashi. Në mëngjes dhe ndarë, është cilësia ty në. Dhe për cilësive të këtyre njerëzve është in nëma nutohimu kum li wajhillah. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Jo bëjnë mirë njerëzve, shpenzojnë për njerëzit, ushqenë dvarë fritet, bëjnë veprat mira për njerëzit nevoj, dhe parula e tyre është kër i bëjnë të të mira, inëma nuk të rimu kum le vajhilla, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Këtë punë po e bëjmë për hir të Allahut, mos na falëndroni neve, as mos na lavdroni. Ndërkohë që ne po t'i bëjmë një të mirë dikujt, e kujt na e kthejmë të keqe, fjala e parë që themi, kush është? Po unë i bëna mirë atij. Sa thosë se paske bo për Zotin. E paske bo që ky tipit thot faleminderit, që ky tipit thot mashallah, që ky tipit përmendni. Për të asyje thonë djetarët e islamit, thonë prej sprovave të sinceritetit është se Allahu të sprovon me njerëzit që ti ju bon mirë.
për të pasë sinqeritetin të atë. Nëse të ngjel hatri dhe prekesh, do të thotë se sinqeriteti jot pasa qenë për të pa. E në qëpë se ti nuk ndjen gjë në shpirë, se funë e funë ti e ke po për hirë të Zotit, atëherë kjo është një argument i mirë i sinqeritetit tënë dhe i pranimit të kësaj vepre të Zotit Gjellaluhu. Vjen një sahabit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pra i kalum ajetet, ku përmenën se njerëzit që Zotit i donë, pra ishin afërsisht, ndoshta mund të kënë qenë 10 apo 12 cilësi. Do të vim të këtisa hadithet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ku pejgamberi pytet, ja Rasulallahi, ejul a'mali e habbu ila Allah, o pejgamberi Zotit, kush është puna me dashur të Allahun? Normalisht që çdo gjë që Zoti ka urdhëruar është e dashur për Zotin, apo jo? Çdo gjë që Zoti ka urdhëruar është e dashur për Zotin, se kot ai nuk e urdhon të një gjë të tillë. Dhe çdo gjë që Zoti e ka ndaluar, nëse ti ndalohesh prej saj, prap je duke bërë atë që Zoti do shumë. Pse? Sepse konsiderohet vija e kuqe për njeriu harami. Po përveç kësaj ka disa vepra që dallohen. Nëse e marrim mend ditën e diel, në mësimin e tezkijes tam, që veprat e mia janë shumë, mirë po janë disa që dallohen. Për këtë arsye, ty Zotit ka dhënë jetën si kapital, prandaj shfrytëzojnë ato gjëra që janë më të vlefshmet. Për këtë arsye edhe në këto hadithe do të përmendim disa punë, për cilat pejgamberi sa ka thënë puna më e dashur te Allahu. Atë gjojni, janë 1, 2, 3, 4 hadithe. Hadithi i parë thot, e habbu la amali ila Allah, e salatu ala waktiha. Puna më e dashur të Allahu është, ta falësh namazin në kohën e vetë. Këtu është edhe sabahu, ha? Këtu është edhe ikindia, këtu është edhe atësia, këtu është edhe dreka, këtu është edhe akshami. Puna më e dashur të Allahu, shif, i ka rendit për jamë njësasërë. Thot puna me e dashur të Allahu është falja e namazit në kohë. Ka thonë e pastaj, ka le birru l'walidejn, tha me qenë respektuas ndaj prindërve. Edhe nëse nuk janë musliman e kemi thonë, apo jo? Se kur janë musliman, detyrimi është edhe me i madha koma. Po edhe kur nuk janë musliman e kemi për detyrimi i respektu, me u kujdes e me i dashtë fort. Pse jo? Dashurin natyrore. Thumë el gjihadu fi se biri la. Trefa gjihadi, lufta e shenjë. Dhe gjihad, thamë nën kupton luftën e shenjë, atë me armë, gjihadin e dijes, të unësh në këto vene ku përmenet Zotit, është gjihad. Ku janë shokët tonë tani? Në për kafe, në për muhabete, në për galatna, në për përgojime, në për thashe theme. Humbje kohë një orë e i qerek. E trish këtu të ngju hoxhën, i cili ke kejtë sa të alesh mikrofonin në dorë, e s'di me pushu dhejë për jaci, sprovësht, apo nuk është shu, sprovësht, vetëm njoni fletë gjithë një gjënë, fletë i orë pa nalu, ndërko që një ju normal e ka, që të një gjënë vetëm i 10 minuta, kurse kjo i 10, po 20 edhe 60, edhe 60 plus 10, sprovësht kjo punë, po në prek në ca gjona që ndoshta, në prek në tejla me fjalë, edhe kjo sprovësht duhet me eduru. Ndoshta në njëni kujton se hoxha e di se jam unë këtu sot dhe e ka me mu. Majta një hutë me përdit gjumaje të drejtat e fëmijëve në islam. Edhe njëni kishte morë qunin me vete. Po quni, mashallah, në shkollë të mesme, në vitë funit, gjimnazit. E tani kur dalin nga xhamia, i thotë, o babë, thotë, e paske bo mua bet me hoxhën, i thotë, a? Që i thotë kjo? Po i ke thonë pa që do të morë qunin me vete, thotë që majti hoxha këtë hutë besot. Ka njështë që kujtojnë kështu me fjallë, ta të di hoxha që do të vilë nësot, edhe më ka gjujtë musot. Pa kjo është sprova, më duhet me duru. Faktikisht hoxha nuk asë njëherë, nuk ka përqëllim individ në njështë që prezentojnë gjami. Pse? Sepse nëse do të kishtë përqëllim individ, atë e i bite që përjashtonte pjesën tjetër. Atë çfarë nditje bëri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Namazin ko, prindrit, pastaj lufta e shenjë. Hadithi tjetër vjen dikush tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe pyet: O pejgamberi i Zotit, a më tregosni kush janë veprat më të dashura që duhet bëjë njeriu për Zotin?
pra adhurimet më të mira ose punët më të mira që mund bëjë njëri për të fituar dashurinë e Zotit, tha pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam. Ahabbul a'malu ila Allah, ahabbul a'mali ila Allah al-imanu billah. Puna më e dashur te Allah është të besosh në Allahun. Si të besosh në Allahun? Po unë jam musliman. Besimi në Allahun është dy llojesh, besim normal ose besim masiv ose besimi masave, gjithë besojnë se ka Allah, ka Zot, ku dëgjonë ti ata duru Zoti i vetëm bashkë. Dhe ka besim në Allah duke ndier Allahun, duke ndier Zotin. Duke ndier mbikëqyrjen e tij, duke ndier shikimin e tij, duke ndier dëgjimin e tij, duke ndier në çdo moment, për çdo gjë që thu, për çdo hap që hedh, për çdo vendim që merr. Ky është ai për cilin pejgamberi thotë të besosh në Allahun është puna më e mirë. Pa ta ndjesh besimin në Allah, ta ndjesh Zotin tënd. Pastaj pyeti thumë ai qala jihadu fi sabilillah. Tha pastaj lufta e shenjtë. Qala thumë ai, tha pastaj qala hajjun fi beytillah. E treta tha ta bësh haxhin në Kabe. Shoj punën më të mirë. Në një hadith tjetër, dhe ky hadith, unë mendoj që nga ne duhet shihet mirë. E habbu l'amali ila Allah, ma dame alejhi sahibuhu. Puna me dashur të Allahu është ajo punë, që njëri ju e bën vazhdimisht pandër prerë. Ka shumë punë që ne i nisim dhe i ndërpresim, i këpusim. E puna më mirë të Allah është ajo që kur e nisë se shkëput, në një hadith tjetër, hadithin e Aishës, adua muha wa in qal. Që ose njëri ju e bënë vazhdimisht edhe nëse është pak. Edhe nëse është pak. Që ta falësh vitrin, tre rekat gjithmonë deri në vdekje është më mirë se ta falësh i vit 11 rekat pa ndalu dhe pastaj 7 vjet 0 rekat pa ndalu. Është më mirë ti jesh 3 rekat gjithë jetën derisa të vdesësh. Sesa 10 vjet 11 rekat, pastaj 40 vjet tjera të jetës 0 rekat vitër. Jo vallahi, për Zotin, më mirë 3 rekat derisa të vdesësh. Është më mirë me bo 2 rekat namaz natë derisa të vdesësh çdo natë, se sa të bësh 6 muaj 8 rekat namaz natë dhe pastaj 16 vjet 0 rekat namaz natë. Që ta gjërosh gjithmonë 3 ditë e bardha të çdo muaj deri në vdekje është më mirë se ta gjërosh 3 vjet një ditë po një ditë jo dhe pastaj kujton me agjërimin në Ramazoni. Më mirë, 3 ditë në çdo muaj, vallaj bilaj është më mirë, se sa t'jesh 10 vjetë i ditë, po i ditë jo, dhe pastaj deri sa t'vdesësh, mos t'a bëjsh më. Argumenti, fjala e pejgamberit, ose nuk është fjala ime. Përveç rasteve, kur njëri ka smundje, probleme, është më abet tjetër, pastaj nuk është. Po përflasim kur njëri ka mundësit. E fundit fare, për këtë në hadithet që është përmend pra se Allahu xhallahu xhelaluhu do, pra që është përmend fjala yuhib, sepse ka shumë gjona që nuk kuptohet se Zoti e do këtë në shumë, po që është përmend si fjalë, thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu. Zoti i madh do që njerëzit të bëjnë lehtësimet që ai ka dhënë fe, si që do që njerëzit bëjnë ligjet e repta, ose në thonjë za vështirësit. Allahu e donë për robit ti një gjithë tjilë. Donë që kur Zotit thotë, mëse bëj këte, alhamdulillah, ja, dikum Allah, së një balikum, ashtu si që donë Zotit për i teje që drekën, kur jeve në alita falësh 4 rekat, dhe do për i teje që i këndin, kur jeve në alit, ta falësh 4 rekat,
dhe do prej teje që Yacin kur je vend ali ta falësh 4 rekat, Allahu do prej teje që kur je në udhtim drekën ta falësh 2 rekat, jo më 4. Ikindin ta falësh 2 rekat, jo më 4. Yacin ta falësh 2 rekat, jo më 4. Allahu do që robit ti vër në jetë lehtësimet që Zoti ka dhënë për robët e tij. Kënaqet Allahu dhe e don prej robit një gjë të tillë. Si mund të arrijë njeriu me dy fjali dashurinë e Zotit? Gjithë ato që ne i përmendëm, ato që kemi përmendur në mësimin e kaluar, kanë thënë me dy fjali njeriu mund të arrit gjitha këto gjëra në thonjzat vështira që ne i kemi përmendu. Po tre mësime që flasin për këtë punë. Apo jo? Ka thënë Ibn al-Qayyim me dy gjëra. Një, isti'dadu ruh. Shpirti tjet i përgatit. Shpirti duhet tjetë në përgatitje. Shpirti, si më thonë, duhet me qenë vigilant gjithmonë. I gatshëm. Nuk i lënë gjohë që me hikë. A bo të helpë dashurinë e Allahut? Absolutisht. Nuk i hikë në gjë. I vëmendshëm, vigilant, i gatshëm. Kështu do të jetë shpirti ati që e donë Allahun. Gjumashi i përgjumuri, dëmbejli, a ju. Së është këj prej ati grupi? Këj është për muslimonëve, ne nuk e mahojmë. Këj është për atyme që Allahu e donë, e këj e donë Allahun. Po edhe këto janë me gradë, me shkallë. Ka për atyre që e dunë Allah, më nge shkalla parë, ka për atyre që e dunë, më nge shkalla 2, ka për atyre që e dunë, më nge shkalla 3, ka për atyre që e shkalla 15, 16, 30, 20, 50, dhe ka për atyre që e në top, lartë fare, majë fare. Allah unë abohë për atyre. Amin. Pra e para shpirti duhet jetë i gatshëm, vigilant, aktiv, vital. Ky lloj shpirti nuk e njehë moshën. Vazhdimisht është i vëmendshëm, absolutisht. Gjuetar, gjithë jetën. Ku t'i jepet mundësia, ku t'i jepet rasti, absolutisht. Si ta fitoj. Dhe e dyta, thot Ibn al-Qayyimi, infitahu ainil yaqin. Ti çelën perdet e botës së sigurt. Çdo thot me të çel perdet. Do të thotë se shet diçka të çuditshme që shohin njerëzit e tjerë? Jo, bëhet fjalë për shpirtin. Pra bëhet fjalë për shpirtin, shpirti i besimtarit që është kaq i vëmendshëm, kaq aktiv, kaq vital, kaq i kujdesshëm, do të thotë se ai sheh ose pra me kuptimin pretendon dhe dëshiron të arrijë gjëra që s'kan lidhje me jetën e kësaj bote. Çdo gjë në këtë botë për të nuk është asgjë sa i faktikisht shpreson për të arritë tek Zoti në botën tjetër. Pra, dëshira për të fituar kënaqësinë që Zoti ka premtuar, por në gradën e sigurisë absolute. Nus Allahun, Zotin e gjithësisë, që të na bëjë neve për këtyn njerëzve të gjithëve pa përjashtim. Nuk e di se sa kohë na ka mbetë. Ka thënë dashuria kalon në 10 faza. 10 faza. Faza e parë thot është lidhja. Njëri kur e do diçka lidhet me të. Ka krijon një lloj lidhje me të. Ka thënë faza e dytë është dëshira për të, për ta pasur etj. Po nuk është kusht që të jetë në dëshirë kurse po dëshira për diçka është një lloj dashurie për të. Kanë thënë faza e tretë, as-sababe, do të fillon dhe zemra anon të ka jo gjëja, anon. Jo thjesht për ta pas, po edhe diçka më shumë se sa thjesht për ta pas. Faza e katërt, el-gharam. El-gharam nën kupton diçka që është e pandarë, pra e kenë menë vazhdimisht, aty të rimenja. Pa ke kalu në fazën e, sa i bjerë faza e 4. Faza e 5 është el-wedad, ose el-widad, që është dashuria e qartë.
këtë term Zoti e ka përdor në raportet burr-grua. Nuk ka përdor termin mahabba që përdoret, por ka përdor el-mawadda. Faza e gjashtë është shagaf. Shagaf, verbimi. Aq shumë do diçka sa që verbohet për të. Nuk llogarit asgjë për para saj. Faza e shtatë, el-ishq. E këtë një gjotë e barë kafe ashiku? Ashik, kujtë i thonë ashik? Dashnorit. Pse është qujtë me këtë emër? Faktikisht vjen nga fjala arabe që është el-ishq, që do të thotë ekstremizmi në dashuri. Argumenti për të parën, thot Zoti për gratë në palat, në raport me Jusufin, kad shagafaha hubba, kad shagafaha hubba, shagafaha hubba, ishte verbua ajo nga dëshuria për Jusufin. Ishte verbu, nuk lexon të asë gjë. Në çdo moment dhe kudo që të shkonda e shiste vetëm Jusufin, alej salatu e salam. El-ishq, është për, ka përmendim në nukajimi një argument, thot, këtë Zoti e ka përmend të këfjala e ti, Rabbena, wa la tuhammilna ma la taqat e lenabi. El-ishq, është ajo që e bon njëriun që mos të ketë forcë për përbalu situatën. Smuret, bëhet me probleme. Ky që bëhet me probleme në emër dashuris, do të thot se ka kalu në fazën e sa ishte kjo, fazën e 7, eh? Ose e 8. Ja, e 7 duhet tjetë se kam dhe 3 mrapa. Faza e 8 është e të jemmum. E të jemmum është dashuria e veçan që nuk përzihet më me gjë tjetër. Do të thot, nga aja dhejt e gjëja njëri është i angazhu vëtë më këtë gjë. Nënd, adhurimi e të abud. Grada e nënd të dashuris quhet adhurim. Është quajtur adhurim, sepse në të njëri ju nënshtrohet. Në emër të dashuris edhe nënshtrohet. Njeriu mund t'i ketë gjitha këto dashuritë e më përpashme, po nuk nënshtrohet dhe nuk e ul hunën. Ama kur është në gradën e adhurimit, është razi që edhe të nënshtrohet, edhe të përulet në emër të dashurisë. Për këtë arsye quhet Allahu Xhellal Xhelalu Allah, sepse është ai i cili meriton adhurimin. Dhe fjala adhurim do të thotë kulmi i dashuris me kulmin e nënshtrimit dhe si më thënë përgjërimit. Pa e në bashku dy gjona bashkë, kush nënshtrimi me dashurin. Për këta është të ka thënë Ibn Qayimi, Zotë e më shofë, kër përkufizon adhurimin si koncept në islam, thotë, huwa el hubbu tam ma dhullit tam. Kulmi i dashuris me kulmin e nënshtrimit. Dhe fundit fare, faza e fundit e dashuris është, ose grada e 10, është më larta, është ajo dashuri e cila nuk lejohet vetëm se për një. Dhe kjo është ajo lloj dashuria që pejgamberët kanë për Zotin. Dhe se Allahu këtë lloj dashurie nuk e ka dhuruar në këtë botë vetëm se dy njerëzve. Ibrahimit a.s. dhe Muhammedit s.a.s. Ka thënë pejgamberi s.a.s. Inna Allah e të khadhe një khalilen, kema të khadhe Ibrahim e khalila. Allahu me ka bërë mua khalil të ti, pra të dashur, mik, të afërm të ti, ashtu si që edhe Ibrahimin a.s. me kështë konsideruar të tjilë. Insha Allah t.a. do të vazhdem diçka edhe në bas e zanë, shprez zonë. Bismillah, alhamdulillah. Wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'an. Falenderojmë Allahun Xhellal Xhelaluhu, mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam
dhe me të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Në përkufizim Imam el-Hawiju thot se dashuria për Allahun xhelaluhu arrihet atëherë kur njeriu jeton mes dy gjërave. Thot Imam el-Hawiju al-mahabbatu ta'alluqu al-qalbi baina al-himmati wal-uns. Dashuria është lidhja e zemrës mes ambicies dhe qetësisë. Lidhja e zemrës mes ambicies së atij që e do Allahun, ai që e do Allahun ka ambicie. Ai që thamë ne pak më përpara, nuk e njeh dembelizmin, nuk e njeh plokshtin, nuk e njeh rutinën, absolutisht ambicioz. Pra zemra e atij që e do Allahun është është një zemër ambicioze. E lidhur mes ambicies së dashurisë, mes si tham, huwa ta'alluqul qalbi bayna himmatil muhibbi wa unsil mahbub. Qëndron atëherë kur arrihet lidhja e zemrës mes ambicies së atij që e don Allahun me qetësinë që ai gjen tek Allahu. Pra vazhdimisht ai që e don Allahun është i qetë, ndihet mirë. Pse? Sepse është i dashur i Allahut. Ai që është i dashur i Allahut nuk mund të jetë i trishtuar, nuk mund të ketë depresion, nuk mund të ketë stres. Pse? Sa është i dashur i Allahut. Ela inna ulija Allahi la khaufun alehim wa lahum yahzanun. Argumenti për këtë, fjala e Allahut, të dashurit e Allahut, miqtë e Allahut, s'kam pse të tremben, nuk kam pse të mërziten, nuk kam pse të friksohen. Absolutisht. A je i dashur i Allahut, a beson në Allahun, a e ke dhënë dhe e ke dorëzuar gjitha punën tuaj Allahut, atë leja Zotit, s'ke pse ti të vush apo të kesh probleme. Lus Allahun që të na bëjë gjithë prej këtyre njerëzve. Prej lutjeve interesante që ka pas bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, vëllezër, është një lutje që pejgamberi lutej Zotit duke thënë. Një lutje shumë interesante, u këshilloj që ta gjeni, po unë do të shkëpuz vetëm diçka nga kjo lutje, sepse po ta them tërën pastaj duhet më shpjegu. Vetëm një pjesë e kësaj lutje si çfarë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Wa as'aluka ash-shauqa ila liqa'ik. O Allah, o Zoti im, ma mundëso mua që të fitoj në këtë bot malin, të kem mal për takimin me ty, o Zotin. Pra dashuria, o vla, është ajo dashuri që ty të bënd të ndjesh mal për Zotin tatë. Të ndjesh mal. Ashtu si kem mal për dikë që të largohet dhe do të të shofësh, bo është më akderi sa ta shofë, është ke malë për të, besimtari duhet ketë malë për Zotin e ti. Ketë dëshirë me taku. Sepse nuk ka mirësi më të madhe për besimtarin dhe për besimtaren, se sa takimi me Zotin, xhellal xhelaluhu. Për këtë arsye, thonë dietarët e islamit, gjithë pa përjashtim, nuk është shpërblimi i xhenetit, as vlerësimi i njeriu në gradat e xhenetit, për shkak të lumejve, as për shkak të grave, as për shkak të ushqimit, as për gjë tjetër, vetëm se me shikimin Allahu xhelal xhelanu. Sa më shumë të shihet Allahu, aq do të thon se mirë është njeriu në xhenet. Dhe sa më pak të shihet Allahu, do të thon se aq më poshtë është grada e tij në xhenet. Nuk ka problem se pati 72 gra apo pati 70 apo 64 apo 13 apo 2. Gjithë çështja është ku tek shikimi i Allahut. Sa më shumë të shihet Allahu, aq më mirë është njeriu në xhenet. Dhe sa më pak të shihet, aq gratë më të ulët meriton njeriu në xhenet. Lutë Allahun që na bëj për aty në njerëz që e shohin Allahun xhelal xhelaluhu çdo ditë, çdo mëngjes dhe çdo darkë. Amin. Normalisht kjo temë ka edhe diçka tjetër për të shtuar, por besoj që kjo shtesa do të jetë bashkë me mësimin e ardhshëm, inshallah taala, me shpresë të madhe të Zot. Lutë Allahun
na falet, na mshirojt gjitha për përreshtim. Subhanat Allahumma, bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahu shpërblet me të mirë.